para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Duket se ka ardhur momenti që Beatrix dhe Albert jetë të sillin projektin e shumë pritur së bashku. Burimet e sigurta kanë konfirmuar lajmin, edhe pse nuk kanë dhënë asnjë detaj në lidhje me llojin e këngës apo kohën kur do të publikohet. Nuk e dim përse artistët kanë zgjedhur pikërisht këtë kohë për të sillur këngën e tyre të parë. Gjithsesi, duket se një strategji e mirë, pasi Beatrix ka vëmendjen e publikut më shumë se kurrë. E dini vetë ju për çfarë. Sidomos tani pas sistemi e Upaj ka konfirmuar ribashkimin e Borës dhe Donaldit me anë të një fotoje.